Ministrimi për Shëndetje takoi mirësisht të ditë së bashku për të njohur me situatën meteorologjike në vendin tonë dhe kontinentin evropian sipas Metoal. Edhe në ditën e sotme do të mbetemi në ndikimin e vlerave të larta barike, duke bërë kështu që këtillimet dhe vranësira të lehta të paraqiten në zonat malore, por pjesa ulësirës perëndimore do të vijojë me më të kthjellët deri në orët e pasdites, ku do të pritet edhe shtimi vranësirave në zonat veriore, por pa rrezikuar shire. Edhe nata parashikohet të vijojë në të njëjtat kushte atmosferike. Temperaturat e ajrit do të mbetet konstante në mëngjes, por edhe në mesditë, duke luatur vlerat nga 8 gradë Celsius në zonat malore deri në 31 gradë Celsius në zonat e ulta. Erë do të fryje lehtë dhe mesatare me shpejtësi prej 28 km në orë nga drejtimi veri perëndimor dhe përpasoj. Në brigjet Adriatiku dhe Joni do të gjenerojë dallgëzim 2 ball, po cilat do të janë kushtet e motit për ditën e nesërme. Moti i gjatorëve të parë të ditës do të karakterizohet nga kthjellime dhe vranësira të pakta në të gjithë vendin, por më të shpeshta do të paraqiten në zonat veri perëndimore. Ndërsa pasdita do të sjellë shtim të vranësirave fillimisht në zonat bregdetare, duke gjeneruar dëshira të izoluar, dhe gjatë natës do të përfshin gradualisht të gjithë vendin. Temperaturat e ajrit do të rriten në mëngjes, por do të ulen në mesditë, duke luatur vlerat ekstremale ditore nga 10 në 30 gradë Celsius. Erë do të fryjë mesatare në tokë dhe fort në det, me shpejtësi prej 55 km në orë nga drejtimi jugor, duke krijuar në brigjet hetare dallgëzim 5 ball. Për ditën e nesërme, vendet e rajonit do të paraqiten pjesërisht me vranësira dhe shira. Po ashtu, në të njëjtat kushte atmosferike do të vijojë edhe pjesa e Europës lindore, veriore dhe pjesërisht qendra e kontinentit. Ndërsa me më të kthjellët, do të paraqitet Britania e Madhe, Europa jugperëndimore dhe brigjet e Egjeut. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen, bashkë ritakohemi nesër.